Presidenti mund dalë dhe mund thotë që janë ulloj kushtetutë në Shqipëri. Mund dalë dhe thotë që unë jam mbreti i Shqipërisë. Mund dalë dhe thotë bëj një dekret e dekretoj veten mbret të shqiptarëve. Siç tha dhe sot, i vuri shqiptarët sot para një dileme. Doni të jeni me Amerikën dhe me Bashkimin Evropian apo me mua? I tha shqiptarëve sot. Ajo është gjë më absurde që kisha dëgjuar ndonjëherë. Domethënë, o me amerikanët edhe me Bashkimin Evropian, o me mua.